qëllimi i aktivitetit të sotëm dhe i çdo aktiviteti që kemi organizuar deri më tani është informimi qytetarëve të Durrësit mbi të drejtat dhe detyrimet që kanë ata mbi transportin publik. Gjithashtu qëllimi është që me anë të ankesave të tyre të përmirësohet sa më shumë ky shërbim në qytetin e Durrësit, impakti po ashtu të shkojë edhe në bashkinë e qytetit, duke marrë mbështetje por duke marrë edhe iniciativa të reja nga personat që punojnë në bashkinë e këtij qyteti. Është e rëndësishme për ne që qytetarët të kuptojnë se është dikush që mund ta ngrejë zërin për ta dhe për ankesat që ata kanë. Qëllimi ynë i vetëm është informimi sa më i mirë i tyre dhe gjithashtu duke informuar ata sa më mirë të marrim dhe në një ndihmë për ta çuar sa më lart fjalën në bashkinë e qytetit.